Në kuadër të javës kulturore kombëtare Kosovë-Shqipëri, më 26 nëntor në orën 11, do të mbahet panajiri ushqimeve me shije shqiptare Tok për Flin. Nën moton dy vende, një zemër, një tryezë, shije që na bashkojnë. Flija e Shqipërisë dhe Kosovës, tutmaçi i Tiranës dhe mantijat e Kosovës do të gatuhen dhe shpjegohen nga gra dhe ambisa të ardhura nga të dy anët e kufirit. Ky është panajiri i madh i produkteve nga të gjitha trevat shqiptare që gjejnë vend në sofrën e përbashkët, si një mundësi për të shijuar një pasuri shijesh dhe aromash tradicionale. Në këndin pritës së kalas së Tiranës do të njiheni me historinë dhe aromën e këtyre gatimeve tradicionale, një rrugëtim në kulturën e kushinës etnike të Shqipërisë dhe Kosovës, përfyer nga zonja Dhurata Athanasi Daneri, themeluese e Luga e Argjent dhe studiuese e historisë së kulturës ushqimore shqiptare dhe ballkanase. Nga produktet artizanale tek pijet tradicionale, ky panajir është një udhëtim i vërtet në kulturën dhe traditën e gjerë shqiptare.